Ambasadori i Rusisë në Serbi Aleksandr Hashenko ka thënë se mbështetja e Këshillit Ministrave në Këshillin e Europës për antarësimin e Kosovës është shpërblimi i perëndimit për politikat antiserbe të kryeministrit Albin Kurti. Përmes një reagimi në Twitter ai u shpreh se Prishtina po ndjek linjën e Shëbaz dhe Bes. Ambasadori rus gjithashtu deklaroi se nuk është rastësi që koha e vendimit ka koinciduar me zgjedhjet e mbajtura në 4 komunat veriore të Kosovës. Për mendimin tim nuk ka nevojë të dëshmohet që Prishtina po ndjek linjën SHBAB, ka shkruar në fund Aleksandr Sharchenko. Ministri i Jashtëm Serb Ivica Dačić ka përmendur me radhë shtetet që kanë zhgënjur Serbinë duke votuar pro ose duke abstenuar në Këshillin e Evropës, ku miratua aplikimi i Kosovës për antarësimin në këtë instancë. Fillimisht ai tha se pa formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë nuk do të ketë përmbushje të pikave të tjera të marrëveshjes së Orit. Nuk është se marrëveshja e Orit nuk është më e vlefshme, po këtu po flasim për faktin se gjëja e parë në marrëveshjen e Orit është asociacioni. Nuk ka asociacion, nuk ka as pjesë të tjera të marrëveshjes sa Dačić. Ai ka folur për votimin për nisjen e procedurave të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Sipas Dačić, Serbia do t'i hakmerret Malit të Zi, që e votoi pro Kosovën në Kije. Mali zi do të mundet që së paku të abstenonte. Ne nuk na duhet të veprojmë në mënyrë reciproke, atyre do t'ju duhet vota jonë ndonjëherë, të cilët sigurisht nuk mund ta llogarisin më, ka thënë krye diplomati serb. Dačić thoi se ka qenë surprizuar për të keq nga zëri i Ukrainës, sepse Serbia ka dënuar cënimin e integritetit territorial të këtij shteti në të gjitha rezolutat e botës. Për aq kohë sa Bosnia dhe Hercegovina është e shqetësuar, a ka pasur ndonjëherë ndonjë rast që ne nuk e kemi përmendur integritetin territorial të Bosnjës dhe Hercegovinës? Tani kur dikush të na pyes, ne do të abstenojmë. Pse ne të jemi për integritetin territorial të Bosnjës kurse ata të na abstenojnë? Tha Dačić. Pranimi i kërkesës së Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës është vendimi i pritshëm pas marrëveshjes së arritur në Ohër, kështu deklaroi Bodo Weber, analist politik nga Berlini. Ai ka thënë se edhe më herët dije se shtetet perëndimore kishin bllokuar kërkesën për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Megjithatë, sipas timos, bllokimi i antarësimit në organizatën ndërkombëtare është pjesë e marrëveshjes së Brukselit, prandaj ky është vetëm hapi i parë i propozimit evropian të dakorduar, por të panën shkruar nga Ohri. Weber thoi se pranimi i Kosovës në antarësimin në Këshillin e Evropës do të nënkuptonte zhbllokimin e rrugës së Kosovës drejt antarësimit në organizata të tjera ndërkombëtare. Këtë rrugë paraprakisht e kishin bllokuar disa shtete perëndimore, përfshirë edhe Gjermaninë, derisa u pranua kjo marrëveshje dhe po ashtu pam këtë ditë që Parlamenti Evropian zhbllokoi liberalizimin e vizave për Kosovën, e cila dije se ishte bllokuar nga BE-ja deri në pranimin e marrëveshjeve, tha Bodo Weber. Presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia do të respektojë reciprokisht integritetin territorial të vendeve që respektojnë integritetin e Serbisë dhe se në politikën e jashtme të këtij vendi ndryshimet do të jenë jo tektonike, por të thella dhe thelbësore, sidomos tani pas votimit të kërkesës së Kosovës për pranim në Këshillin e Evropës, për rezultatin e të cilit ai tha se ishte i pritshëm. Ne dinim se ata kishin një shumicë që ne nuk mund ta kërcënonim, tha Vučić, duke shtuar se vetmja gjë e papritur ishte vendimi i Hungarisë për të votuar kundër. Ai shtoi se shumica e vendeve që votuan pro janë anëtare të Bashkimit Evropian dhe kandidatë që dëgjojnë pa diskutim Brukselin dhe Washingtonin për të gjitha çështjet dhe orientimi politikës së jashtme të të cilve është të jenë të bindur ndaj tyre. Ne nuk do të presim një krah apo një këmbë dhe të ndërpresim marrëdhëniet me të gjithë botën, por ajo që duhet të ndryshojmë në sjelljen tonë është të respektojmë ata që janë miqësor ndaj nesh, më shumë se sa kemi bërë deri më tani, në mënyrë që të mos harrojmë pas nesër dhe të kujtojmë gjithmonë se Spanja, Hungaria, Kipra, Rumania, Azerbajxhani dhe Gjeorgjia janë përpara gjithë të tjerëve, tha Vučić. Ai gjithashtu shprehu zhgënjimin e tij me votën e Ukrainës, Bosnjës Hercegovinës dhe Armenisë, dhe tha se Beogradi nuk është i kënaqur me vendimin e Malit të Zi dhe sa i do të ndikojë në marrëdhëniet mes dy vendeve. Mund të ishit treguar të përmbajtur, ishte njësoj sikur ju të kishit votuar për pranimin e Kosovës. Mund të kishit treguar të paktën pak vëmendje ndaj Serbisë, por ju bëni like atyre që mendoni se po ju mbajnë në pushtet apo po ju ndihmojnë, tha presidenti serb duke u drejtuar autoriteteve në Malin e Zi. Në një konferencë për media, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se asociacioni i komunave të banuara me shumicë serbe duhet të formohet vetëm në bazë të parimeve të nënshkruara me ish-kryeministin e Kosovës Isa Mustafën. Albin Kurti dhe perëndimi të mos luajnë për ralla me Serbinë rreth kushtetutës së Kosovës, tha presidenti serb dhe shtoi se krahas asociacionit do të kërkojë edhe tërheqjen e njësive speciale të Kosovës nga ato zona. Nuk mund të na mashtroni dhe gënjeni në të ardhmen. Madje edhe në planin e tyre të zbatimit, mosmengimi i antarësimit në organizata ndërkombëtare është prapa asociacionit. Po qëse ne do të votojmë për diçka dhe ata nuk përmbushin asgjë, nuk do ta bëjmë, tha Vučić. Për këtë arsye vazhdoi të thotë ai, Serbia nuk ka nënshkruar asgjë. Me KD, duke ju referuar marrëveshjeve bazë për normalizim të marrëdhënieve,
si dhe nënit 4 për mos pengimin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano tha se institucionet e Bruxellit janë në dieni se Serbia votoi kundër aplikimit Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës. Megjithatë, ai nuk deshi të përgjigjet pyetjes nëse BE-ja e konsideron këtë veprim shkelje të marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve që Kosova dhe Serbia arritën më herët gjatë këtij viti. Zëdhënësi BE-s konfirmoi se marrëveshja e arritur në orë është ende e vlefshme dhe se fokusi të gjithëve duhet të jetë në zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të arrituara deri më tani në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dialog që ndërmjetësohet nga bloku evropian. Nisja e punës për themelimin e stacionit të komunave me shumicë serbe, duket se do të jetë ajo me të cilën Kosova do t'i paguajë dy lajme të mira që i mori brenda pak ditësh nga Bashkimi Evropian. Pas liberalizimit të vizave dhe hapit të parë të suksesshëm drejt antarësimit në Këshillin e Europës nga SBA-ja dhe Gjermania, erdhen mesazhe se formimi i stacionit tani po konsiderohet i pashmangshëm. Ambasadori gjerman Jörn Roth e tha haptasi se antarësimi në Kiev është ndërlidhur me implementimin e marrëveshjes së dialogut me Serbinë. Një komitet i përbashkët monitorues është themeluar në Bruksel për të mbikëqyrur zbatimin e marrëveshjes së fundit bazë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por për zbatimin e kësaj marrëveshje, e cila u konsiderua historike nga një pjesë e bashkësisë ndërkombëtare, duket se Kosova do të kushtëzohet më shumë në proceset e saj integruese. Para disa muajsh, serbët nga veriu i Kosovës u tërhoqën nga policia dhe drejtësia e Kosovës dhe tani sërish për shkak të bojkotit të zgjedhjeve në veri dhe katër komuna serbe u kanë lënë partive shqiptare. Sipas portalit Nova, është e qartë se serbët e Kosovës nuk përfitojnë nga kjo lloj taktike Beogradit, dhe se që nga nëntori vullnetarisht ja kanë dorëzuar Kosovës praktikisht tërë veriun e saj. Të dielën janë mbajtur zgjedhjet në katër komunat serbe në veri të Kosovës. Pas largimit të serbëve nga institucionet atje, kryetarët të rinj që drejtojnë Mitrovicën e Veriut, Leposavicin, Zveçanin dhe Zubin Potokun. Boško Jašić, analisti politikës së jashtme, thotë se është thellësisht i bindur se lënia vullnetare e mundësisë që vetëm shqiptarët të përcaktojnë fatin e serbëve në Kosovë është një veprim i pamatur. Mund të kenë një arsyetim taktik për shkak të rrjedhjes së negociatave, por serbëve nuk i sjell asnjë përfitim, vetëm dëme. Së dyti, bie ndesh me planin evropian që Vučić e pranoi dhe që thotë qartë se serbët duhet të kthehen në institucione. Jo vetëm që nuk u kthyen në institucione, por tani është bojkot sheshi. Shpreha Kshiç dhe teksa tha, pyes vete nëse Vučić dhe Kurtin, të cilët do të takohen në 2 maj në Bruksel, do t'i kthejnë veshët nga perëndimi, sepse kjo që po ndodh tregon se dhe Beogradi dhe Prishtina mund të vazhdojnë si më parë të provokojnë njëri tjetrin.